Beshte emision 05, jemi në sheshin e Ferizajt. Sot kemi shpërblimin nga Bas Market, Poliklinika Avicena dhe ExCoinsMe. Ti ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Pesë, kam një pytje edhe kam njëjtën ku një shpërblim 50 euro në Bas Market, nëse përgjigjë sakt. Pytja që kam për sot dështë, so komuna ko Republika e Kosovës? So komuna? Pa i që ta hi, jenë 4 komuna. 4? Po. Hajtë cilat janë api numërën? Prishtina një. Po. Prishtina. Dyja? Njënja, Prishtina. Po. Prishtina, Gjelani. Dy. Dy. Bitinja, tri. Tri. Ku jena, na? Ferizaj, katra. Katra, edhe mos ko si pas te, ja? Që pas meje. E qëta i këtë, shka janë... Gjakuva, Prizreni, Peja, këtu. Po, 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 po. Që do të thot janë ma shumë se katra. Shumë, ma shumë se kotër. Ma shumë se kotër të jetë. Okej, po më vjen keq, përgjigja ke e pasakt. Falënderit shumë, gjithashtu. Hajde. Nëse ti si për televizion, unë i kam për ty 50 euro shpërblim. Për çka është? Veç nolëm një moment. Jemi vre emisionin 05, pyetja që kam për sot është, so komuna ko Republika e Kosovës? Sa... komuna? Sa zote nuk më di. One nuk e disë, one si jam asik tu, i të shok jam... Hale, vishë tu e një numër edhe nashtë arasisht, ja, që lën, i fiton 50 euro. Edhe njerë që atë pyetë, bëma? Pi fillimit, okej. Okay. So komuna ko Republika e Kosovës? Shtë do të se ti një 20-30. Pasha 20-30. Që po tham një 20? Jo. Ma shumë një 38 janë. Fa ndire shumë. Zhe për gati që ashtu? Jo, mërë qarë gati edhe 18 i bode. Halit për shëndes. Emisioni 05, e kam një pytje, njëjtë në kohë dhe një shpërblem. Pa, 50 euro. Pa. Pytja që kam për sot është, so komuna ka Republika e Kosovës? 38. Kur në? 38. Përgjigje është sakt? Pa. Përgjigje shumë shpejt edhe shumë sakt. Pa. A je sigur të një? Pa, 38, pa bre. Ok, në regull. A mon është dhajtë për ty në mi përmen? Pa. Haj. Për me përmen? Vishë dhajtë. Spot të monoj 38, se janë shumë. 38, jam si po 38 bërë jam pra. A vi 38 edhe u kry, kësë o gëmë, kënë kësë kënë, s'ku nevoj. Po, s'ka në bëjë. A, kënë regull. Urnë në këtë kupon, vetëm ta fokusim për kamerën edhe njëherë. Po. Urnë në kuponin boje, ka kamerë atë. Po. Je fitu si 50 euro në Bas Market. Nga kjo moment, mund është me shku të cila do pike bosit edhe merë qka do më vlerë këti kuponi. Ku? Bas Market. Bas Market? Po. Në cilën do pike, shkon edhe merë më vlerë, qka do? Faleminderas. Sko, gjë. Apo më tregon, qka punon me qka merësh? Unë po të them me shpirt, të them me zemër. Unë në detit, më punoj me banane. Në detit, në Shqipni. Po? Edhe gjatë dimit, vi me kamera, vi punoj këtu. Në prizen, në nga gjithë Kosovë, vi punoj këtu. Nga gjithë këtu. Po, qepin e kam, vetëm e kam qep, vetëm për izajin. A, po më tregon, pëso i knaqër me punën që bëhet në Kosovë? A, shumë i knaqëm jam me punën. Si të presin Kosovarët? Kosovarët më presin mi, si të u edhe Shqipni. Edhe në Shqipni? Edhe nga jetë e personat? Unë jam nga Shqipni, nga Elbasani. Okay, kam tre qika. Tre qika? Po. Sa për paka se unë jam daga familja, kësu kanë qenë atore sanat e mija, për na ka mërtu në Kosovë me punu me që unë e lekë fëmi vetë më Shqipni. Do të thotë, vetëm për bukën e gojës, për me fitu të, jetë detyru me ardhë në Kosovë edhe... Jo për mua, vetëm për fëmijët, se unë se kam problem. Për fëmijët? Vetëm për fëmijët, bajt diçka, se baba i për fëmijët mund bajt diçka, mund bajt shumë gjana për fëmijët. Se jeta ime, unë në rinin time, unë e shqiva rinin time, vetëm për fëmijët, jam të ertë, për këne këpuz, kohë rëzikë, se esë në i banonë ljurës të rrë dhe për shumë gjana. E mirë.
Falënderit shumë, ke kënaqësi që u takum edhe po shpresoj që kemi mu taku edhe herave tjera me shpërblime tjera. Tu e kemi, si orda, faleminderit dhe juve. Respekt. A ti jap me i banone kjo? Jo, falënderit shumë. Falënderit. Shumë falënderit. E, ku të shkoj me këtë tashti ura? Do shkosh në Bas Market. Ku a Bas Marketi? Në rrugën Enver Topalli këtu. A, ke rruga Enver Topalli, po... Rruga e Gremës, në fillim e ki Bas Market. Bas Market, ha? E të më të marrë aty, të lutem. Mund të marrësh qka do që është brenda Bas Marketin në vlerë prej 50 euro. Vetëm e dërgën këtë kupon të korka edhe i ke gratis gjitha deri në 50 euro. 50 djej në berit të lek, nuk marrë lek me kjo, na vetëm kësion. Lek, cash po me ndoj? Pa, bre, pa fëmijit, bre. Jo, kësoj rodhe nuk kemi cash, po, okay. Por është kjo. Po, okay, si jo, falë. Gjona është që i mure edhe qka do tjetër. Faleminderit, falë. Faleminderit shumë respekt. Kënë posë, a tiki, tani tiki. Mund është edhe tash edhe pasi ta përfundosh punën. Faleminderit, zotit të përblet. Të rojë zotit, faleminderit shumë si me respektove. Të rojë zotit familje dhe ty, nanën, babë, motër, qa ke. Si unë me ndove për qikat e mija. Faleminderit shumë. Për qikat ka merë kështu. Faleminderit dhe juve, fla. Jemi prej emisionin 05, pyetja që kam për sot është, a mundesh me më tregu sa është vlera e Bitcoinit momentalisht? Në rast se përgjigjesh sakt, kish problem nga këmbimorja e kriptovalutave Xcoin.me. Ja, nuk e di vallallave. Mendo, një shifër edhe ndoshta i fiton 50 euro. 50, më shum. E di sa. $50,000 kushton? Jo. Na fal, kalon. Si e ai mirë. Jemi prej emisionin 05 e kam një pyetje njëkohësisht edhe shpërblem. Pyetja që është për sot, a mundesh më tregu sa është vlera e Bitcoinit momentalisht? Në rast se përgjigjet saktë kish problem nga këmbimorja e kriptovalutave Xcoin.me. Si asë dina. Për afërsisht një shumë. So, më honë, nuk e di. 0.0% në ashtë. Bitcoini? Po, 0.0%. E jo, nëse kishë qenë kjo vlerë, kisha bli edhe unë shumë bitcoina. A, po, tani. Përshëndetje. Si e mirë, jemi për emisionin 05, e kam një pyetje, njëkohësisht kam edhe shpërblim për ty nëse përgjigje sakt. Pyetja që kam për sot është, a mundesh me më tregu sa është vlera e bitcoinit momentalisht? S'mira me ta është, nuk e di se sa. Po, ama një shifër edhe, vesh një moment, e kam këtë shpërblim nga Xcoin.me, këmbimorja kriptovalutave. Hale, sa është? S'kam i disë, s'isë smira, s'isë disë. Një shumë, ama. Jo, a? 3 cent. 3 cent? Ja, nëse shkom bitcoin i 3 cent... S'pë di, përëm se s'kam i disë. Krejt këshëm po, s'garan minimumi ka një avile. Po, se di, vëllaj. Êshtë 37.000 euro. Zdi. Falënderit shumë. Kalli është një dhe jo. Përshëndetje. Përshëndetje, a i lodë, a i mirë. Mirë, falënderit. Jemi prej emisionin 05, televizionin festinë. Njojim plat, na njojim. Njojim plat, oke, në regu, s'ko për gjëtë kje që këto. Shukujem, e kam një pytje për ty, një kësësht, e kam edhe një shpërblem, nga këmbimorja kriptovalutave Xcoin.me, në vlerë prej 50 euro shpërblimi, por e kam një pytje dhe dërmë përgjithë sakt. Sa është lira e Bitcoinit momentalisht? Në dolara në euro. E mirë kjo pytje, në dolar. Me dolarë 37.000. 37.000. Ta verifikojmë. Pa kanë zunë në euro. Hale në euro. Në euro është 34.573. Me cilë ta shpedi. Në regull, vetëm një moment. Ta verifikojmë. Në vlerë momentale. 37.057. E pas në qëllu edhe në euro. Shumë i sakë. Përgjigja është e sakt, i e fitu si 50 euro nga këmbimorja kriptovalutave Xcoin.me. Këtu mundesh, vetëm edhe njerë për kamerën, këtu mundesh me i morë 50 euro cash ose me i lonë në kriptovaluta. Jo, me lojnë në kripton, murit se edhe do janë. Edhe do janë, po, edhe. Të thotë, je që i përdur kriptovaluta? Po. So ke qa një sukses, njëri më tani. Se ndoshta është pak edhe fat këtu, në nuk mirë edhe atë. Jo, e mirë o kom, po këna po, s'ka njerë zbritja, ka njerë... 3 jarë o djek, 3 jarë o djek. 3 në 3 jarë o djek. Me vlira mdoja e djek. Okej, okay, pun fati. Në regull, falimderit shumë, ke knaci, edhe shumë suksese. Jo, roj për emisionin shumë fortin. Shumë falimderit. Respekt. Jemi për emisionin 05, televizionin Festina. E kam një pyetje, edhe në rast se përgjigje në sakt, ti kesh problem nga Poliklinika Avicena, një check-up. Maqedonisë? Po. Se po ta pyetjen, pyetja është,
A më nëshmi nëmru 5 kryetarë në dërvitet të komunës e Ferizajt? Na jenë atë maqenis. Dim atë një. S'kena. E që asë një kryetarën momental? Nuk e dim. Sumën? Sumën e... Elesonit. Si njeri mirë dhe pa reklama pasën, zote e rujtë, qërë nuk dim. Falendire shumë. Sto bjena tuk shyrë, për cilën i ty... Emisionën 05? Po, po, për cilën. Falendire shumë. Cila ka qenë video që t'ka pëlqy më shumë ti, edhe ajo që nuk ja kena qëllu edhe aqë, si pas teja? Video t'keta i kini t'mila. Kejta, kejta, mila. Shumë falendire. Për cilë non-stop, edhe non-stop si njëhet për cilë t'u qo. Kalof shumë mire. Për shëndes, kejtë qytetarët e Maqedonisë, se jena për Maqedonisë për Velesë. Shumë, respekt. Falendire. Jemi për emisionin 05, e kom një pytje, edhe një kosisht kom edhe shpërblem nëse përgjigje sakt. Së jam i shpërblime, mona. Pse? Ti s'je, po ne jemi për me dhe shpërblime. Jo, emisionin 05, në bashkëpunim me Poliklinikën Avicena, ju dhona në shpërblem një check-up në rase përgjigjeni në pyetjen. A mund t'i numrosh 5 kryetar të komunës e Ferizajt në dërvite që kanë qenë? Kryetar? Agim Aliu? Një. Sforqa? Dë. Dë. Adem Saliu? Tre. Edhe maherët, Idris Aslauni o konë, i komë Glovës, maherët, po flasë. Edhe... Ka dalë. Agimi, Sforqa, Adem Salihu, Idris Aslauni, edhe një. Niku ka qenë, po ka qenë shumë pak i grajnca. Po, pa i grajnca? Po, 5 me që ata. Urna dhe këthe, maharët? Idris Aslauni, kryetari, para lufte. Jo, on e po të apytjen vetëm nga viti 2000 e këndej. Nuk ka qenë. A i para luftës ka qenë, Idris Aslauni? Pas luftës e këndej. Nga, lojës, që të kotër, se smirë në fartun me kësi qënë. Po të animoja një. Po besoj që e dena dhe te, po nuk të kujtu, Bajrosh Gjemojli. Aaa, po e kjoj maj sukses mi ka qenë. Po vjen kesh falderi shumë. Ska kur gjohë. Respekt. Ajde, shdo të bërë. Kom shpërblim nëse përgjigje në sakt. Ajde, shpon. Pyqa që kam për sëtë është, ta mund është mi nëmru 5 kryetor të komunës e Ferizaj në dërvite që kanë qenë. Në se nuk një të... 5 kryetor. 5 kryetor të komunës e Ferizaj që kanë qenë dërvite, tashe 20 vite. Maliu, një. Gjemoli, Bajrosh Gjemoli. Dë. Kë... Agi Maliu, Bajrosh Gjemoli. Dë. Edhe në lë kushokon. Këpëja i gjithë të kësë me arrova kë, uënë në onën, nga dalë. Këbre që kënë bërë kë atë... Adem Salija? Adem Salija. Tre. Salija. Po, tre. Edhe dë. Adem Salija. Jo, edhe dy janë këj, dhe kësë be arruemnin, pa e kam goj këj marrem... Marrem Sfoqa. Marrem Sfoqa, kotër. Kotër, edhe një, tash nuk ime e shumë ko, se ju kam dhonë gogja ku. Marrem Sfoqa. Adem Salijin. E thamë. Po ua të regoj. Për madhe nuk me mjaldo në shpërblimin. Ma shpërblimi është? Është nga Poliklinika Avicena. Një kontrol check-up. Por dhe? Nga Poliklinika Avicena. Një kontrol e përgjithshme mjekësore. A një kontrol e përgjithshme mjekësore. Asha zotë nuk më pujtë. Për shembol tash e përmendi faj grajnca. Kanë qena dhe kjo. Po, faj grajnca. Bajrosh Gjemojli nuk e përmendit? Apo e përmendit? Okej, në regull. Po të paktën, nëse i kështë përmend vetëm edhe një, ishim bo 5 edhe i kështë vitu shpërblimin. Gjësëse, falemdire shumë ke knaci. A kiko një minut, nëse përgjigje sa kom shpërblim për ty nga Poliklinika Avicena. Pyqja, a mund është mi numru 5 kryetor të komunës e Ferizaj në dërvite që kanë qenë? Bajrosh Gjemoli, Agim Aliu, edhe
edhe Adem Saliu. 3. Edhe 2 edhe eviton shpërblimin nga poliklinika Avicena. 3, kush ka qenë edhe 2? 5 du të mi thona? 5, edhe eviton shpërblimin. Nëse nuk i thu, nuk fiton asë gjë. Shemoli, Adem Saliu, edhe për 2 nuk s'ti ja. Okej, okay, fandire shumë kërë kërë. Mirë fandjerit, jemi për emisionin 05, e kam një pytje, një kosisht edhe një shpërblem, nëse përgjigje sakt. A, unë sam i me, a sam pash që shpërblem të, pa në po fole, farë pytje ki. Pytje o shumë e thjesht. A më nëshmi nëmru 5 kryetor të komunës e Ferizaj në dërvite? A, ja. Jo, që shumë kongë të kurë, rishëm. E nga je? Që një vjetë i morë e zezit, po që një vjetë i morë për Gurbetit, e ba 50 vjetë komunet në Gurbet. Jo, morë dhe tek tuk ka një hera hishë. A do në tregën, qka të qëtyjo që të kthejsh? Je këthyjer për gjithë mund tash? Pa, jem këthyjer për gjithë tash. Qka të qëtyjo që të kthejsh në vend lindje? Në vend lindje morën, unë e kom mujt, edhe shtetësini kam italian, kom mujt mi morë thëmbinë atje këtë, por s'kom dishi morë. Për qëfar arsye, në tregën? Për arsye, dhe s'duke qitë djetë në thonë, kom po shetë në këtu në vend të ullit. Se qka, për, qka ka ndalë në thonë, i kom po vetë, unë që mos janë këtyn këtë në. Si e pranua familja vendimin, lajmin, kur vendose më ukse? Më kanë linë djelë, tre më kanë linë Francë, i kom punë këtu. E janë shkollu këtu, mirë i kanë punë këtu. Edhe, masa dhe ju më dalë vetë, i kom lanë këtu. I kom edhe 4 djelë, 2 qika, po i kom lanë këtu. Sot më deshtë i qesë, edhe sot. Se në shtini kam italian, italian. Po bu më kam 10.000 qita tonë. Po shi qesë kurëq. Po... Për shembull, çase me vend lindje nuk ka kërkonëç. E bukur kjo. Apo çashtu mendoj. Në rregull, pajtona me këto plotësisht. Për katër s'm ka shkuar jeta, mu 10 vjet në Francë, 10 m'ka shkuar në Zvicër, 25 m'ka shkuar në Tirol të Italisë ka Gjerman apo. Po. E mirë kjo që e kthy, por si ishte reagimi por i familjes kur thashë që ne nga sot do kthehemi në Kosovë dhe do jetojmë përgjithmonë në vend lindje. Po shumë mirë, nuk ka çështë më mirë hiç. Do të thotë ishin pajtimit edhe ata? Ata po, qëshë. Qëshë. E mirë. Gjë bon, po shumë. Faleminderit shumë ke kënaqësi. Faleminderit për juve për. Për keni kohë 1 minutë. Kam shpërblim nga poliklinika Avicena, nëse përgjigjeni sakt. Pyetja që kam për sot është, a mundi mi numëru 5 kryetor të komunës së Ferizajt që kanë qenë ndër vite, të paktën 20 vitet e fundit. 20 vitet e fundit, po 20 vitet e fundit sa e gombre. Sali Sali... Po, a dhe emrat e mbjemrat në duen, po, për korekci me shikuesit. Sali, njo, faro kë grajnësa, që shumë atër? Faj grajnësa. Dë. Që kë Aliu, moj tretit, që kë... Emrin, në duen, dëtori momental. Agim. Tre, në regull. Tre. Pes, ma herët ka posat 20 vitet e fundit të qëtenë. Jo, që ta 20 vitet e fundit qëta, se që të djetë është asi për para, jo, a për ma herët në dash... Po ta ndimoj shumë. Po thu, Agim Faliu është tash 8 vite. Para Agimit, kush ka qenë? Adem Saliu. Jo, jo. Jo, Faiki. Faiki, kur. Jo. Edhe Adem jo kun, edhe Faiki. Ata po, por, kur herën e fundit, do të thotë, para se të vije kryetor, Agim Faliu ka qenë dikush tjetër. Pra api LDK-s, po ta ndimoj edhe një herë. Po kom pak ku, po një gëmë që përse di me më. Jo, pak ku, po një mandat të plutë. Nëse nuk po gaboj, po besoj që po. Ashtu ka qenë. U vallohi, unë jo me vetë vendosin, hisht të si... Vetë vendosin, okay, s'ka po. Po da të regoj, ka qenë. Marrem s'for qa, bërën gjemoni. Po, që pas me ruë bërën gjemoni. Po, jo thash. A për më pregën, pas i je me vetë vendosin. Kush duhet të jetë kryetori i Ferizajt në 4 vitet e ardhshme, si bas të jetë? Vallohi, vrahoj, që rashti në kone furit jëmë plohë, nësë përnu në morë vesh të sene, që kjo Agim Aliu, që kjo Agim Aliu ka punu mas shumë ti, nështë a bon me konë, për përqitim e trive spedi, ku shënë, vetë vendosja s'ka strukturët, ata shka i shohune që aty nuk ka për kryetar, shka pëshën zyre që aty, si së të më morë menja, e për qërë nuk e di. Ok, në rajull, pa ndire shumë kaj nacit, për shëndesh? Ata qërë në të mungoj, në të punoj, në të E mirë, kjo shumë falderi. Përshëndetje, 5 kryetorë të komunës e Ferizajt, a mund është mi numru, që kanë qenë ndër vite? Ba, no, fati, së... Kur dhe? O, e di, kushin kongë. Po, kishë problem nëse përgjigje saktë?
Hale. Ja, jo shumë madhoni ka qenë, hamdi qërimi. Tashe 20 vite. Ur në adhe njëherë? Ja, jo shumë madhoni. Një. Agim Aliu që është tashe. Të pori nuk mojme ta nëmru, nuk ka qenë. Ska qenë. Jo. Se di atë, mos më ngushtosh. Okay, e kam një shpërblim për ty nëse përgjigje sakt. A më në shmi nëmru 5 kryetor të Ferizajt që kanë qenë dërvite? Ja, së di se jam i këtu. Një shpërblim nga Poliklinika Avicena nëse përgjigje sakt. A më në shmi nëmru 5 kryetor të komunës e Ferizajt që kanë qenë tashe 20 vite? 5 kryetor? Ty bë. Adem Salija, ko? Jo. Shukja ke Mali, o? Dë. Tjetër. Ja, se di. Para Gemaliut, kush ka qenë? Së më kujtuhet. Por momentet së më kujtuhet, se me dit e këmë në dit, po së më kujtuhet. Okay, në rajull, falë në reshon për shëndes. Sko për se. Ja, e mirë. Jemi për emisioni 05, televizion në Festina. E kam një pyetje, një kosisht, kam edhe shpërblem për ty nëse përgjigje sakt. A më nëshmi nëmru 5 kretor të komunës e Ferizaj që kanë qenë dërvite? Së jam i këtu ujtë. Okay, falë në rrëdje. A më nëshmi nëmru 5 kryetor të komunës e Ferizaj që kanë qenë dërvite? Jo. As një? Po, një agim në lije, po, ma tjerë se o problemi që unë jam përëndim e nuk jam këto. Ok, në rejull, falë dire shumë, kalëm mirë. Shalla, kalë sukses krejtë. Hale. Përshëndetje. Si e mirë? Përshëndetje, jam përngut. Je përngut? Po. Po, e kam një shpërblem nëse përgjigje sakë. 5 kryetor të komunës e Ferizaj në dërvite që kanë qenë, a më nëshmi nëmru? Mëndesh edhe këto aktualin që është. Red, Adem Salija i ka qenë ja. Fillimisht. A je online? Jo, nuk jemi live. Pse më rësë të ndi? Bajrosh Gjemajli. Dë, me ndohë qitë, mos ndjej presionin e kamerës. Jo, be. Marën Sforqa. 3. Agim Aliu. 4. Se di edhe një. Edhe një. Faj Grajnëtas? Ka qenë, po, po Faj Grajnëtas. Do të thotë u bënën 5. Po. Je fitu si shpërblimin nga Poliklinika Avicena. The që je prëngut. Po, por... sincerisht e prëngut. Dedikoja kuj dushte, liresht. Ok, në regull. Pa në direshon për gjyja është në sakë, gjithë se se. Që ndetja? Si e, Emir? Mirë, falendire. Jemi pra emisioni 05, televizion në Festina. E kam një pytje edhe një shpërblem nga Poliklinika Avicena nëse përgjigje sakt. A mund është mi nëmru 5 kryetor të komunës e Ferizaj që kanë qenë dërvite? As, po një ato një nuk e di. As një? Heq. Falendire. Si e, Emir? Mirë, të si e. Mirë, falendire. Jemi pra emisioni 05, e kam një pytje një kosisht kam edhe shpërblem nga Poliklinika Avicena. A mund është mi nëmru 5 kryetor të komunës e Ferizaj që kanë qenë dërvite? Në një Adem Saliju. Po. Bajro Gjemoli. 2. Marem Sforqa. 3. Agim Aliju. 4. Edhe Luma Gjiju. Luma Gjiju? Po. Cilin vit ka qenë kjo? Luma Gjiju me njerë vitëm, me njerë mas luftës. Po ti nëmru rajon, e? Po. 1999, 2000, Hetem Ibrahimi, Hajden Abazi në vitin 2000. Po që kjo Hajden Abazi, Luma Gjiju është, Lumi pseudonimin. Hajden Rejo, tërgaj volje, o, urime, përgjigja është e sakt, je fitu si një shpërbimin nga Poliklinika Avicena. Faleminderit. Tash po e telefonojmë Poliklinikën Avicena dhe dëshkojmë së bashku. Faleminderit.